Transferimi i kadastrës së Durrësit në presë pak muaj më parë vijon të penalizojnë çdo ditë qytetarët dursak. Sportelet ku më parë jepeshin shërbime tashmë janë mbyllur, ndërsa ka mbetur vetëm një njoftim. Ditën e sotme, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, Artan Lame, e ka cilësuar heqjen e kadastrës së Durrësit dhe sjelljen e saj në Rinas si një nga sukseset e para për ristrukturimin, duke fashitur çdo shpresë të banorëve të Durrësit për rikthimin e saj në qytet. Durrësi ishte një nga drejtoritë që përfshihen në ky proces. Heqja e kadastrës së Durrësit dikur nga Durrësi, pra postimi në Rinas, unë e quaj një nga sukseset e para të mëdha të reformimit të kadastrës Durrësit, e cila, si të gjitha drejtorit e ish ZRPP-s, që tani po harohet, po nuk duhet harojmë asnjëherë se ç'a ishte, në zonat e ndjeshme bregdetare. Pra, kishte probleme pa fund, besoj se i mbajmë mend historitë e Vlorës, kishte probleme dhe vazhdon të ketë Saranda, ka probleme Durrësi, kryesisht sa më shumë të gërmosh në historinë e institucionit në këto pra të ish ZRPP-s, hipotekës në këto institucion, aq më shumë probleme dalin. Dhe faza e parë ishte spostimi nga Tirana, nga Durrësi në Rinas për ta nxjerr nga presioni i lloj-lloj faktorëve që ndodhin atje. Faza e dytë është pastrimi i brendshëm i institucionit që po ndodh. Qofse faza e parë u bë pa zhurm, se mund të kishim bërë atëherë një show të madh, se mjafton të ju kujtoj që kur është sjellë arkivi i kadastrës Durrësit nga Durrësi në Tiranë në Rinas, është sjellë drejtuar e shoqëruar me polici, aq me zarar ishte puna. Unë preferoj të bëj këto lloj gjërash pa zhurmë, me qetësi. Faza e dytë është pastrimi dhe faza e tretë që sapo hapet është bujrum, ja sheshi, ja mejdani, dhe jani aplikoni për Durrësin. Që nga kërkesa e Ministrit të Drejtësisë Ulci Manja për shkrirjen e këtij institucioni në qytetin bregdetar, është krijuar një situatë bllokimi duke mos ofruar asnjë shërbim për qytetarët. I shndruar prej vitesh në një institucion problematik, kjo zhvendosje duket se ka shtuar vonesa dhe sërëllatjet në marrjen e vërtetimeve, certifikatave të pronësisë, kopjeve të kartelave të pasurisë të paluajtshme dhe një sër shërbimesh të tjera të nevojshme për qytetarin në raport me pronën apo çështjet e pronësisë që ka. Shërbimet për qytetarët janë larguar nga zonat e banimit apo ku kanë pronën, duke vështirësuar qoftë edhe marrjen e vërtetimeve të thjeshta. Sikur mos të mjaftonte kjo, tashmë ky institucion ka ngrirë si pasojë së pastrimit dhe ristrukturimit të brendshëm, duke u shndruar në inekzistent. Në të gjitha rastet janë qytetarët dursak që përballen me pasojat. Kadastra e Durrësit më herët ishte vendosur në pronën e saj pranë një qendre tregtare në lagjen numër 4 të qytetit, ndërsa tashmë është zhvendosur në ambiente me qira në godinën që ndodhet në rrugën e Rinasit, në bazë të një vendimi të bordit drejtues të ASHK-së.